Bilanci i kriminalitetit në javën që po mbyllim është tragjik. Për 3 ditë janë shënuar 5 viktima. Ekzekutim mafioz në Durrës, ku 2 të rinj janë vrarë e pastaj trupat e tyre janë djegur, ngjarje që ka tronditur opinionin publik në vend. Vrasje makabër në Milot, ku 2 të rinj tjerë janë ekzekutuar në prit dhe një i tretë po lufton me jetën në spital. Edhe Lushnja ishte këto ditë nën terrorin e krimit. Një vrasje ka ndodhur edhe atje. Partia Demokratike vazhdon të bëj prezent shqetësimin e madh të saj, por edhe të gjithë shqiptarve, sepse teksa krimi po shënon rekorde të reja, nuk vjet re asnjë lloj reflektimi apo marrje masash nga qeveria, nga ministri i brendshëm apo nga drejtuesit e policisë.